Mirëmbrëma, përshëndetje nderuarmi, jemi në Max Sport në Euronews Albania. Do të flasim sot për përmbledhjen javore të asaj çka ka ndodhur në fundjavën që lam pas. Ekipet përfaqësuese kanë mbyllur takimet e tyre miqësore përpara kampionatit evropian Gjermani 2024 dhe ndërkohë në fushën e lojës janë kthyer klubet, janë kthyer skuadrat, janë kthyer kampionatet më të rëndësishëm, përfshi këtu edhe kategorinë superiore. Por cilat janë temat kryesore që kemi përgatitur për ditën e sotme? Do të flasim pikërisht për atë çka ka ndodhur në fundjavë në kategorinë superiore, ku disa skuadra ja kanë dalë të marrin fitore që japin shpresë për realizimin e objektivave sezonal në përfundim të këtij kampionati. Do të vazhdojmë më tej për kampionatin anglez të futbollit, sepse tashmë kemi një kryesues të ri, ai është Liverpooli që ka përfituar nga hapi falës i Manchester City-t dhe skuadrës së Arsenalit. Do të vazhdojmë të mbetemi tek futbolli. Do të flasim për kampionatin gjerman, atje ku skuadra e Bayernit duket se është dorëzuar, sepse Bayer Leverkusen tani ka një diferencë prej 13 pikësh në tabelën e klasifikimit, kur duhen edhe 7 javë deri në fund. Do të kalojmë në një tjetër kampionat, do të flasim për atë çka ndodh në Spanjë, ku skuadra e Realit të Madridit dhe Barcelona duket se e kanë lënë pas Gironën dhe janë dy ekipe që do të diskutojnë titullin kampion, atë titull të cilin në sezonin e kaluar e ka fituar skuadra e Barcelonës dhe që Reali Madridit po provon t'ia marrë atë. Do të shkojmë në tenis, sepse Masteri i Miami-t ka një fitues të ri. Është njeriu i momentit, Jannik Sinner, i cili ka fituar finalen, madje e ka dominuar finalen me Grigor Dimitrov. Dhe në fund do të flasim për motorsportin. Do të diskutojmë atë çka ka ndodhur me Moto Grand Prix, sepse ka një pronar të ri brenda këtij viti kalendarik. Liberty Media, që zotron Formula 1, do të bëjë të sajën edhe kampionatin më të bukur në botë sa i përket motorave. Për të gjitha këto, por edhe të tjera, kam të ftuar në studio Klajdi Këngën, është një analist futbolli, i cili ndodhet sot për të folur për kategorinë superiore dhe kampionatet e tjera. Faleminderit që jeni në Max Sport. Përshëndetje dhe faleminderit Ermal. Do të ndjekim kronikën e parë, në fakt do të diskutojmë për kategorinë superiore, për atë çka ka ndodhur në fundjavën që ne kemi lënë pas. Janë disa skuadra të cilat ja kanë dalë të fitojnë, po flas pikërisht për skuadrën e Egnatias që është kthyer tek fitoret Clyde. Egnatia që ka patur një po themi fazë të tretë vërtet shumë të dobët, barazime humbje që në një farë mënyrë arritën edhe të hapnin luftën për titull për sezonin e rregull, sepse ne e dimë shumë mirë që gjithçka do të diskutohet në Final Four. Sigurisht Egnatia vinte pas disa rezultatesh për objektiva që ka janë negative, por fati i tyre ishte që kishte përballë një konkurrent si Kuksi, i cili noton në ujrat të ftohta për shkak edhe të rrezikut rënies nga kategoria dhe sigurisht ishte all in për ta fituar ndeshjen. Edhe barazimi nuk do t'i bënte punë. Kjo në një farë mënyrë barazimet treguan që u afruan ndjekësit. Edhe pse vuajti shumë Egnatia, arriti edhe për shkak të presionit, sepse normalisht Egnatia për sa i përket objektivave sezonal që ka, nuk është se mësuar ndonjëherë me këtë lloj presioni. Është fituese e kupës në fuqi dhe do të luajë me javën që ne kemi përpara. Ndërkohë që po provon të paktën, besoj që në Final Four do të jetë, por me sa duket Oreksi vjen duke ngrën dhe për sa kohë është aty mund të kërkojë edhe titullin kampion apo jo. Sigurisht, Egnatia me lojrat që ka bërë është ekipi që ka bindur më shumë për sa i përket kampionatit të këtij sezoni, por normalisht Final Four është histori tjetër sepse atje i gjithë sezoni mund të jetë poshtë vetëm me një ndeshje. Kjo është vërtet. Kështu që ndërkohë që një tjetër skuadër e cila ka fituar është Teuta e Durrësit, një skuadër e cila kur vjen momenti për të shpëtuar, pra bën një apo dy faza vërtet të dobta, rrezikon për të rënë nga kategoria nëse aty do të mbarojë kampionati dhe pastaj fazën e tretë dhe të katërtën, Teuta dhe Edi Martini kanë krijuar një binom vërtet mjaft interesant, janë në gjendje të mbeten, po themi mbi ujë. Teuta na ka mësuar këto vitet e fundit me këtë lloj sistemi dhe me këtë lloj vazhdimësie që ka arritur. Sigurisht shfaqet në momentin e duhur dhe tani mund ta konsiderojmë edhe një nga pretendentët për të kapur pikët për Final Four, duke pas parasysh që ka dhe një ndeshje të prapambetur me Dinamo që do ta luajë këtë mesjavë. Dhe nëse arrin ta fitojë atë ndeshje, mendoj që do jetë pretendent shumë i fortë për të arritur në Final Four. Në vendin e 7 është në këto momente ka 34 pikë, por Dinamo nga ana tjetër është një skuadër e cila ka arritur të fitojë me një rival direkt dhe të paktën psikologjikisht, megjithëse edhe Teuta vjen pas një fitore, por psikologjikisht skuadrat do të jenë të dyja në on top, kur thon. Po. Dinamo fitoi me Skënderbeun në një ndeshje që u bë shumë herë më e thjeshtë sepse arriti ta zhbllokoj rezultatin shumë shpejt për shkak edhe një gabimi individual të një nga mbrojtësave të Skënderbeut.
Por Dinamo na ka treguar si shumë ekipe të Superligës të këtij sezoni me shumë oscilacione. Tani kjo ndeshje e radhës do jetë shumë decisive edhe për Dinamo. Kjo flas për ndeshjen e prapambetur me Teutën. Ndeshjen me Teutën. Sepse është rival direkt për sa i përket ndarjes objektivave. Se nëse Teuta nuk arrin ta fitojë këtë ndeshje, mendoj që do jetë fokusuar për ta shpërtuar kampionatin. Dhe nëse arrin ta fitojë, atëherë do shikojë për më sipër. Dinamos mundi mjaftoi edhe një barazim thjesht për ta mbajtur poshtë skuadrën e Teutës, ndërkohë që me 40 pikë pasaj do të ishte në të njëjtën bark, nëse mund ta përdorim këtë shprehje, me Skënderbeun dhe Tiranën. Po, mendoj që Dinamo shkon më e qetë në këtë ndeshje, sepse luan edhe për të dyja rezultatet, edhe për të shmangur presionin. Presioni na kalon Teutës, mendoj që do jetë shumë komode edhe nëse nuk arrin ta humbin ndeshjen. Ndërkohë që një skuadër e cila kam përshtypjen ka lënë për dëshiruar, duke patur parasysh atë çka ka në petkun e saj, po flas për kampionët në fuqi, përballë një Laçi që duket, me sa mbaj mend unë, është viti më i dobët futbolistik në drejtimin e presidentit Pash Klaska, luan për të qëndruar mes më të mirëve. Partizani, edhe pse shënoi i pari, sërish nuk ja ka dalë që të marrë 3 pikët në Laç. Në fakt e kam parë ndeshjen e Partizanit në Laç, edhe mund të them që deri në momentin që Partizani ishte me 11 lojtarë, ishte pothuajse inekzistent në fushë. Në momentin që Cara bëri atë ndërhyrjen që ndodh në futboll, aty Partizani u kthjellua dhe u zgjua nga gjumi. Këtë na ka mësuar edhe ndeshjet e kaluara, ka bërë me Vllaznin Shkodër me 10 lojtarë më shumë se 80 minuta dhe e ka dominuar ndeshjen. Edhe në këtë rast pash një Partizan që pas momentit që doli me 10 lojtarë që filloi të organizoheshe, por prap është ekipi kampion dhe duhet të ketë tjetër qasje për sa i përket performancave në vazhdimsi, flas jo vetëm ndeshje specifike. Pritshmëritë ishin shumë herë më të larta sepse asgjë s'mungon. Ekipi është, lojtarët janë, kanë fituar më shumë eksperiencë edhe në petkun e ekipit kampion, kështu që sinqerisht, duke qenë se kam qenë dhe vetë pjesë e kësaj skuadre, mendoj që duhet të ishte shumë më lart. Me 47 pikët që ka, besoj që është në pozita komode për të luajtur në Final Four. Ndoshta kjo formula e Final Four-it ka dhe anë pozitive, po ka dhe anë negative. Dhe ana negative është kjo që diskutojmë këtu, që edhe pse nuk janë ke vendet e para, po themi, formula Final Four të jep komoditetin që ti me dy ndeshje fitosh kampionatin. Ndoshta dhe kjo ndikon negativisht në aspektin psikologjik dhe lojtarët mundohen të ruhen, nuk japin maksimumin, por gjithsesi nuk ka justifikim për ekipet si Partizani apo Tirana që tifozët gjithmonë nuk janë të kënaqur as me barazimin dhe jo më me këtë lloj rezultatesh. Pas humbjes së parë, pas 12 javëve me Qatip Osmanin, Vllaznia merr një barazim me Erzenin, një skuadër që nëse kampionati do mbaronte këtu, do të shkonte në kategorinë e parë. Një tjetër hap fals apo diçka e pranueshme duke parë vendin e dytë në klasifikim, distancën me ndjekësit, permanencën mes katër më të mirave për diskutuar pasaj edhe titullin kampion. Vllaznia është treguar ekip pragmatist në ndryshim nga sezonet e kaluara, na ka treguar që është ekip ofensiv, kurse këtë vit me ardhin e trajnerit Osmani ka treguar një ekip cinik duke i dhënë dhe terren kundërshtarit. Dhe shpesh herë ja ka dalë sepse ka arritur të zgjidhë ndeshjen dhe arriti atë superioritetin me pikë duke fituar javë pas jave dhe arriti në vendet e para. Por këtë rast jo gjithmonë do të qellojë që do të dalin situata do të zgjidhësh. Erzeni ka bërë një ndeshë shumë të mirë, ka bërë një performancë shumë të mirë, edhe me rastet që krijoi, unë mendoj që Erzeni la pikë të ndeshë dhe jo Vllaznia. Ndërkohë në mesjavë ne kemi edhe dy takimet dy gjysmëfinalet e para për Kupën e Shqipërisë. Një kompeticion që përveç Egnatia, si është fituese në fuqi dhe do të provojë ta fitojë back to back vit pas viti, janë edhe tre skuadra të tjera si Vllaznia, Tirana, por edhe Kuksi, që krejt papritur eliminoi Partizanin, kam përshtypjen që ishte befasia më e madhe e këtij kompeticioni deri tani, që do të provojnë të shkojnë deri në fund. Kupa e Shqipërisë mendoj që mund të jetë një shpëtim për sezonin e Tiranës, edhe mendoj që dhe mund të jetë shumë herë më e thjeshtë për të arritur pjesëmarrjen në Kupat e Evropës, sepse Tirana nga kampionati është shumë të rrezikuar për të marrë pjesë në Final Four. Ndërsa Kuksi nuk mendoj që nuk ka çfarë të humbi dhe do jetë shumë herë më e qetë, do ketë shumë pak presion dhe mendoj që do t'ja bëjë malore Tiranës për sa i përket kualifikimit për finale. Nuk ka një pa dy, thonë në Itali. Pas Partizanit, sa rrezikon Tirana? Sepse kujtojmë që edhe që ka ardhur këtu, Tirana ka barazuar në minutën e 90, e çoi ndeshjen në kohën shtesë dhe pasaj me 11 metra shau kualifikua.
Ndonjëherë edhe fati është pjesë e lojës dhe fati ndihmon më të mirë në zakonisht. E shoh shumë të rrezikuar Tiranën. Ka bërë një sezon me shumë oscilacione, me shumë probleme, me lojtarë të larguar në momentin jo të duhur, sigurisht edhe në fillimin e kampionatit, sepse mendoj që e gjëja e mirë e kësaj formule të këtij sezoni mund të ishte dhe shumë herë më e thjeshtë për klubet mund të ishte promovimi i elementeve të ri. Tirana ndërkohë bëri të kundërtën, largoi dy elementë të ri dhe mori lojtar, po themi, që duhet të ishte patjetër në vendet e para. Dhe jo të rrezikonte për Final Four-in, që të kapësh vendin e katërt, Tirana të rrezikoi, domethënë është e papranueshme. Mendoj që është një sezon që nëse nuk arrin në finish aty ku të paktën në Final Four, mendoj që është i dështuar. Ndërkohë që sa i përket çiftit tjetër, duket se Egnatia dhe Vllaznia do të gërshetojnë rrugët e tyre dhe objektivat si në kategorinë superiore ashtu edhe në kupë. E shikoj një ndeshje shumë të ekuilibruar, e shikoj, por duke pas parasysh objektivat që kanë, ti shikosh dhe në kampionat janë në vendet e para. Nuk e di, mendoj që do jetë një ndeshje që do zgjidhet nga episodet. Nuk shikoj një ekip favorit, po themi. Mirë, Klajt, pas asaj çka kemi diskutuar ndërruar miq për kategorinë superiore, por edhe për Kupën e Shqipërisë, do të kalojmë në kampionatet më të rëndësishme në Europë. Do të shohim se si janë zhvilluar ngjarjet në ishull, pikërisht në kampionatin anglez të futbollit, atje ku skuadra e Liverpoolit është sërish në vendin e parë, ka fituar një ndeshje me përmbysje, e cila e kombinuar me barazimin mes Manchester City-t dhe Arsenalit i jep mundësi skuadrës së Klopp të jetë në vendin e parë me 2 pikë diferencë nga vendi i dytë. Kampionati anglez ka prodhuar një tjetër fundjavë spektakolare ku pa dyshim vëmendja më e madhe ishte në Etihad aty ku The Citizens u përballën me Arsenalin, një përballje e cila ndryshe nga sa pritej u mbyll me rjeta të paprekura, duke bërë që në krye të ngjitet Liverpooli i cili fitoi ndaj Brighton në shtëpi. Të besuarit e Guardiolës zhvilluan një ndeshje më pozitive në krahasim me top 100, por duke u treguar të pasaktë në rastet e krijuara me Erling Haaland, i cili duket se po kalon një formë pak pozitive. Me këtë rezultat Arsenali qëndron i dyti me 65 pikë, një më tepër se Manchester City i vendit pasardhës. Kreu i takon Liverpoolit, i cili mori një tripikësh me shumë vlerë pasi përmbysi Brighton. Në Anfield miqtë nisën më mirë fal një goli të shpejtë Welbeck, i cili zhbllokoi rezultatin. Në minutën e 27 u rikthyen ekuilibrat për ta mbyllur fraksionin e parë në baraspesh. Të kuq vijnë dominimin në minutat në vijim, teksa goli që vulosi fitoren u shënua nga Momo Salah. Liverpooli ka 67 pikë në 29 javë të luajtura në kampionatin anglez, teksa mbeten ende edhe 9 ndeshje deri në fundin e sezonit. Vendi i katërt në tabelë i takon Aston Villës e më pas Tottenham dhe Manchester United. Dëmtime të pafundta. Një numër golash i reduktuar nga Mohamed Salah, i cili në fitoren në fundjavë ka realizuar golin e 16 në këtë sezon në kampionatin anglez të futbollit. Por skuadra e Liverpoolit, edhe pse me futbollistë të rinj, është në gjendje që përballë Manchester City dhe Arsenalit t'ia dalë të jetë në vendin e parë në vitin e fundit të Jurgen Klopp në krye të kësaj skuadre. Nuk ka përfunduar ende asgjë, por kam përshtypjen që çdo javë që kalohet në vendin e parë, psikologjikisht skuadrës i bën mirë apo jo? Sigurisht motivimi rritet te ekipet si Liverpooli, përderisa arrin ta marrin me dhunë këtë lloj pozicioni, mendoj që do ta ruajnë deri në fund, edhe për shkak ndoshta mund të jetë një arsye edhe largimi në fund të sezonit i Jurgen Kloppit dhe largim më të bukur nuk besoj që do kishte. Kan fituar Kupën e Ligës, janë në garë për kampionatin anglez, janë eliminuar nga FA Cup, diçka e pranueshme me një ngarkesë të tillë, dhe janë ende në lojë në UEFA Europa League, aty ku kanë arritur të shkojnë në çarkfinale, por besoj do të jetë më e ashpër lufta edhe aty, sepse në lojë është Bayer Leverkusen e kualifikuar, gjithashtu është edhe skuadra e Milanit që ka një sfidë me Romën. UEFA Europa League është pothuajse një Champions League, një mini Champions. Po, vërtet, për këto skuadrave pjesëmarrëse kanë vajtur. Është për tu parë dhe sigurisht që shkalla e vështirësisë është shumë e lartë. Fakti që ata janë kaq, domethënë kanë marrë pjesë në të gjitha kompeticionet dhe kanë qenë garë, është një nga arsyet që ka shumë dëmtime, sepse kohët e rikuperimit lojtarëve nuk janë ato të duhurat, edhe normalisht. Dhe kur dëmtimet janë të një pas njëshme, pasaj edhe vetë futbolisti kërkon më shumë kohë. Por ana pozitive kësaj gjëje janë elementet e rinj që ju e theksuat në ndeshje me Brightonin, dhe Brightoni është një ekip që për sa i përket ndërtimit lojës, De Zerbi është trajner që po ndiqet nga të gjitha. Liverpooli e kërkon. Bravo. Pikërisht. Është shkalla e vështirësisë shumë e madhe dhe fitojmë me përmbysje. Absolutisht. Por Liverpooli është mësuar të vuajë. Është nga ato ekipe që të mban me emocion deri në minutat e fundit, edhe i shkon shumë Liverpoolit kjo lloj qasje me përmbysje apo me rezultate të ngushta, aq më tepër që fitoria çon vend të parë. Ndërkohë që kemi patur një sfidë vërtet të fortë
të shumë luftuar, duke patur parasysh City ndaj Arsenalin. Dy skuadra që për para kësaj jave, Arsenali ishte në vëndin e parë me pikë barabarta me skuadrën e Liverpoolit, ndërkohë që City ishte në vëndin e tretë, ishte shumë pranë. Pep Guardiola dhe Manchester City po provojnë të bëhen ekipi i parë në historinë e Premier League që e fitojnë 4 vite radhazi. 3 vite radhazi e kanë fituar, këtë herë duket që nuk është vetëm Liverpooli, por edhe Arsenali dhe Arteta, që edhe një vit më përpara ishin pretendent për ta fituar kampionatin. Para se të vijë në emision, po shikoja statistikat e ndeshjes dhe shikoj që 72% është posedimi topit nga Manchester City dhe 28% nga Arsenali. Nuk kemi mësuar ta shohim Arsenalin me këto pozita, por po të shikosh ndeshjen, rastet më të pastra i ka pasur Arsenali. Dhe Arsenali është një ekip që për sa i përket kundërsulmeve është shumë i frikshëm dhe ishte pikërisht një ish lojtar i City-t si Gabriel Jesus që shpërdoroi dy mundësitar të shënimi. Ndërsa City momentin që është një ekip që pretendon të fitojë për të katërtin vit radhazi Premier League-ën, komentet janë të tepërta. Por pati shumë pak goditje në kuadratin e portës. Pati 10 goditje drejt portës dhe në kuadrat ishin vetëm një. Kjo tregon që mungesa e finalizimit. Ku ka probleme City për të finalizuar me një lojtar si Erling Haaland, çfarë duhet thonë ekipet e tjera, skuadrat e tjera? Nuk ke çfarë komentesh bërë, thjesht duhet të japësh meritat vendosjes së Arsenalit në fushë, e cila e bëri shumë të vështirë City-t që të arrinte të godiste portën. Çfarë mund t'i ketë shpëtuar Pep Guardiolës nga nxënësi i tij, sepse Artetën e ka patur këtu në krahun e majtë, ka patur asistent dhe pasaj i dha leje që të shkonte tek Arsenali, sepse po donte mund ta mbante aty deri në fundin e kontratës. I ka shpëtuar shumë gjëra sepse Guardiola vetë ka thënë që ai nuk e di, por unë nga Arteta kam mësuar shumë. Kështu që do duhet ishte e kundërt ta kam përshtyr. Patjetër, por ndonjëherë gjithmonë domethënë ke zëvendës trajnerët sepse janë edhe më të qetë në pozicion, më komod, janë më të ftohtë përse përket anës, po, anës emocionale, presionit, rezultateve, gjitha gjërave janë shumë më të ftohtë dhe marrin vendimet më të sakta se sa trajneri i cili dihet personit trajnerit. Ndërkohë të treja këto skuadra që janë në tre vendet e para në Premier League do të luajnë edhe në Europë, në UEFA Champions League, City dhe Arsenali, dhe ndërkohë në Europa League, siç tham Liverpooli. Sa do të ndikojë ngarkesa ose më saktë ndarja e forcave mes këtyre kompeticioneve për të arritur maksimalisht në secilin objektiv të tyre. Mendoj që për këto lloj skuadrash të këtij niveli që janë mësuar me këto lloj ngarkesash si emocionale, si psikologjike, si fizike, nuk mendoj që do jetë shumë problem për të zgjidhur këto situata. Por duke patur parasysh që City ka përballë Realin e Madridit, mbretjen e Championsit, vigjilenca do të jetë super maksimale. Dhe vuajtja do të jetë shumë e madhe. Real janë dy fituesit e dy edicioneve të fundit. Real Madrid dhe Manchester City në radhë. Unë e shikoj City-n më të favorizuar sepse në krahasim me Realin e Madridit ka fituar më shumë komoditet, më shumë ekuilibër si skuadër, kanë shumë vite, domethënë kanë shumë herë më pak, po themi, lëvizje lojtarësh, bravo. Kurse Realin e shikoj një ekip në tranzicion. Janë duke u rinovuar, duke implementuar elementin e ri, sepse kemi Kroos, kemi Modric që herë i shikojmë dhe herë nuk i shikojmë dhe normalisht Kamavinga dhe Tchouameni nuk janë ata titullarët që nuk të garantojnë ndeshje të tilla, sigurisht janë lojtarë përderisa anke Reali nuk diskutohet niveli i tyre. Por në ndeshje të tilla eksperjenca është definitive. Ndërkohë, do të lëm kampionatin anglez të futbollit dhe do të flasim për atë që ka ndodhur në kampionatin gjerman të futbollit, aty ku skuadra e Bayer Leverkusen ka arritur të fitojë me përmbysje një ndeshje vërtet shumë të vështirë përballë skuadrës së Hoffenheimit, por ka marrë edhe një dhuratë nga vet Bayerni që në shtëpi pas 11 klasikeve radhazi është mundur nga Borussia Dortmundit. Është vërtet diçka historike sa i përket Bayer Leverkusen që nuk ka fituar asnjë titull kampion, ka fituar vetëm një kupë. Kapiteni atë sezon ka qenë Franco Foda, njeriu që tani drejton skuadrën përfaqësuese të Kosovës, dhe vjen një ish lojtar i Bayernit Munich, një ndër mesfushorët më të mirë në historinë e futbollit, i cili po hedh hapat e parë në trajning. E bëri këtë në San Sebastian me skuadrën e dytë të Real Sociedad, por me sa duket tek Leverkusen ka gjetur një habitat vërtet shumë të qetë, natyror në një farë mënyrë. Apo jo, Clyde, po flasim për Xavi Alonso, i cili ka punuar me trajnerë si Carlo Ancelotti, si Jose Mourinho, ka punuar gjithashtu tek Bayern Munich me Pep Guardiola. Ku ka më mirë se kaq për një aspirant që të jetë pasardhësi i tyre? Dhe faktet tregojnë që ka qenë aq i zgjuar sa që ka marrë nga të gjithë dhe po tregon
po të regon diçka shumë madhe ke Leverkusen i këti sezoni, cili ka 28 apo 29 javë, që nuk arrin të humbas një ndeshje. 24 janë 23 fitore, janë 4 barazime. Gjithashtu dhe ekipi me mbrojtje më të mirë që ka psuar vetëm 19 gola. Nuk humbet në kupë, nuk humbet në UEFA Europa League, është ndërruar në një skuadër që i fiton ndeshjet nga minuta e 90 dhe në kohën shtesë. Ka futur mentalitetin gjerman që mbaron loja kur bie bilbili. Dhe fati mirë është që është në Gjermani dhe po e shijojnë gjithë tifozët e Leverkusenit. Sigurisht është një trajner që mendoj që shumë shpejt do të jetë në lupën e ekipeve më të mëdha. E ka kërkuar Liverpooli për të qenë pasuesi Jurgen Klopp dhe të njëjtën gjë ka bërë dhe Bayerni, sepse edhe Bayerni nuk ka një trajner për sezonin e ardhshëm, do të largohet Thomas Tuchel. Por pas besoj diskutimeve gjata, meditimeve, nuk e di se çfarë ka bërë me familjen, me drejtuesit, ka vendosur të qëndrojë tek Bayer Leverkusen dhe këtë e ka arsyetuar me skuadrën e duhur që ai të rritet akoma më shumë në rolin e trajnerit. Aspekti profesional nuk ka nevojë për shumë fjalë sepse ai e shikon veten e vet akoma edhe për disa sezone pjesë e Leverkusenit. Pse jo? Momentin që ti satisfaksioni më të madh merr aty, lojtarët të binden, skuadra të ndjek, tifozët të respektojnë klubi të do, për çfarë duhet? Pa, sigurisht emrat janë ka disnivel shumë madhe dhe përsa i përket objektivave. Por gjithsesi ai mendojnë që ka kohën e dur, kërkon edhe një rikonfirmim nga ana personale që ndoshta nuk ndihet gati për të bërë atë hapin e madh sepse ndonjëherë këto lëvizet e shpejta mund të rëshqasë shumë shpejt. Do hapa të ngadalë dhe të sigurt mendoj. Sa mund të ndikojë, po themi, emri i skuadrave Liverpool, Bayern Munich, presioni, pritshmëritë, pra për të zëvendësuar, sidomos ndoshta Tuhelin mund ta zëvendësonte mirë, sepse nuk është se ka një historik tek Bayerni, nuk do të lërë një trashëgimi. Por ndërkohë Klopp tek Liverpooli pas 9 viteve do të lërë një libër të artë për të mbyllur ose një faqe për të kaluar në faqen tjetër. Në Angli momentin që do pranosh të marrësh një sfidë, duhet të llogarisësh minimumi 5 sezone sepse kështu na ka mësuar kampionati anglez dhe prandaj janë atje ku janë top sepse besojnë në projekte dhe në punën me projekte afatgjata dhe jo afatmesëm. Kemi Guardiolën, kemi Klopp, mendoj që dhe Arteta është në atë rrugë. Kështu që fakti tregon se po të shikosh Manchester United duke pasur gjithë këto oscilacione, edhe skuadra nuk ecën. Trajnerët që ka zëvendësuar njëri pas tjetrit. Mendoj që në Gjermani do të ishte shumë herë më e thjeshtë për shtatja, sepse është në kampionatin Gjerman, e një shumë mirë një skuadrë, një terreni, një atmosferën, edhe sigurisht edhe presioni, pa tjetër. Bayerni me sa duket nuk është në gjendje që të fitoj titullin e 12 radhazi. Diçka e mirë besoj për futbolin Gjerman? Shumë e mirë, sepse edhe pasaj bëhen monotone, se fillon kampionati, kampionet dim kush do dalë dhe ekipet e tjera mbeten për të parë, luajnë për vendet e dyta e poshtë. Është shumë pozitive. Pra Bundesliga si Formula 1. Bravo. Këtë fiton Bayerni, këtë fiton Red Bulli. Pikërisht. Bëhet atraksion pastaj, edhe është mirë gjithmonë të ketë gjithmonë rotacione, mos bëhet gjë monotone. Bayerni e pam dhe Bayernin me këtë pjesën e trajningut, plus që edhe Bayerni është në një moment tranzicioni. Kemi Neuerin që e shikojmë shumë pak, kemi Müllerin që ka është mosha normalisht, absolutisht. Por do të filloj të mendoj të largohet. Pikërisht, por duhen gjetur zëvendësuesit për lojtar që i përshtaten Bayernit filozofisë, mentalitetit dhe objektivave që ka Bayerni. Kjo është shumë e vështirë. Një nënçë që kanë gjetur, u largua Lewandowski, kanë marr Harry Kane, bën një vit pa polakun, por me sa duket anglezi vetëm në një element ka spikator, ose më saktë është konfirmuar atë të shënimit të golave. Ndërsa sa i përket trofeut të parë në karrierën e tij, me sa duket do t'i duhet të presende pasi në UEFA Champions League, nuk është asgjë lehtë dhe asnjëherë garantuar. Të përshtatesh ke Bayernin në rolin e sulmuesit, mendoj që është shumë herë më e thjeshtë se sa çdo rol tjetër, sepse vetë skuadra që imponon vetëm sulm krijojnë shumë aksione dhe pjesa e finalizimit pastaj është cilësi që ata e kanë studiuar shumë mirë Harry Kane-in dhe normalisht e kanë bërë goditjen e dur. Sigurisht vjen një lojtar që ka eksperiencë në Premier League të Tottenhami prej shumë vitesh, do është lojtari konfirmuar dhe e kisha bindjen time personale që do përshtatet shumë thjesht. Ndërsa për sa i përket e skuadrës në përgjithësi, e shoh akoma e shikoj me shumë probleme. Duket se mbrojtja është, po themi, një hallë më vete, sepse ka shumë yje, ka shumë kampion, si De Ligt, si Kim, si Upamecano,
ka ardhur dhe Erik Dyer. Davies mendon më shumë për Realin e Madridit dhe për parat. Në krahun e djathtë është kthyer Joshua Kimmich, i cili është mësuar në vitet e fundit që të luajë në mesfush. Kjo është pjesa e tranzicionit që unë përmenda pak më parë. Pastaj është dhe stili lojës që Bayerni luan, që në momentin që ti je super ofensiv gjatë gjithë kohës, luan me pressingun lart, atëherë edhe hapësirat pas janë evidente. Kështu që është normale, por lojtarë duan kohën e tyre të rriten. De Ligt mendoj që është lojtar që në momentin që nuk arriti të konfirmohej pikë referimit në Itali ke Juventusi, që Italia për pjesën defensive është, në momentin që Juventusi arriti ta largojë atëherë, sigurisht ka parë probleme. Ka diçka që nuk shkon tek ai. Kështu që për ta mbyllur shumë shkurt për Dortmundin, një skuadër e cila sezonin e kaluar deri në raundin e fundit ishte pranë titullit, ndërkohë tani edhe vendin e katërt. Dortmundi arriti një fitore shumë të rëndësishme për sa i përket objektivave për të marrë pjesë në Champions dhe të arrish kundra Bayernit pas 10 vitesh në transfer, mendoj që tani pjesa e motivimit është super top. Superiore. Mirë, kemi mbyllur në këtë moment edhe analizën tonë për kampionatin gjerman të futbolit, për atë që ka bëri skuadra e Dortmundit në Myni, por edhe për 13 pikët e Leverkusen nga vendi dytë ku është pikërisht skuadra e Bayernit. Do të shkëputemi për publicitet dhe do të kthehemi të flasim përsëri për futboll, sepse kemi përgatitur diçka për kampionatin spanjoll dhe atë italian. Jemi kthyer pas publicitetit dhe do të flasim për kampionatin spanjoll të futbollit, ku duket se Real Madridi dhe Barcelona tani e kanë hequr nga ambienti ku ndodhen, ose më saktë nuk e kanë nëpër këmbët e tyre më skuadrën e Gironës, e cila për një pjesë të mirë të sezonit ishte edhe në vendin e parë, pastaj zbritën në vendin e dytë dhe tani është me diferencë në vendin e tretë në tabelën e klasifikimit në Spanjë. Një sukses për një skuadër të tillë, por sa i përket titullit kampion, ata në fuqi, pra kampionët në fuqi të Barcelonës, por edhe ekipi më historik, jo vetëm në Spanjë, por edhe në UEFA Champions League, një skuadër plurie titulluar që ka pa fund, pra ka një, nëse do të shkosh në Bernabeu, do të shosh një vitrin trofesh që mund të filloj këtu dhe mund të përfundoj në krahun tjetër të stadiumit, janë ata të cilët do të kërkojnë titullin kampion. Klajt duket se Reali dhe Barcelona janë këtu edhe një herë skuadrat më të mira në këtë sezon, madje Barcelonës me sa duket i ka mjaftuar vetëm njoftimi i Xavi Hernandezit që do të largohet në fundin e sezonit, edhe ajo është kthyer një skuadër pretendente. Si duket lojtarët kanë pasur probleme dhe tani po arrin të shprehen më lirshëm që do shkojnë në finish sepse trajneri s'do jetë më. Normalisht jemi mësuar me rivalitetin që ato kanë, kishim këtë surprizën e bukur të Gironës, e cila po zgjat sepse akoma jeni surprizë, do jetë herë e parë në historinë e tyre dhe asnjë ndërt më të bukur nuk e kanë menduar. Dhe sigurisht të ardhurat për një skuadër si Girona që do marrë pjesë në Champions do jenë shumë të larta, do të ndihmojë për të zhvilluar edhe më tej. Ndërsa Reali dhe Barcelona mendoj që ndeshja direkte do të ndaj verdiktet për sa i përket fitimit të titullit kampion ose ka një diferencë prej 8 pikësh me kalendar të plot. Reali ka përfituar nga nisja e dobët, plot oscilacione, ulje ngritje e Barcelonës. Lewandowski nuk ka funksionuar si në sezonin e parë, ndërkohë që edhe dëmtimet kanë pjesën e tyre në këtë sezon të Barcelonës. Sigurisht, edhe dëmtimet janë pjesë shumë e rëndësishme për sa i përket vazhdimësisë së rezultateve. Lewandowski ka vështirësi dhe veta sepse edhe mosha normalisht absolutisht ka ndikimin e saj. Pak vonë në Spanjë. Po, pikërisht, ka ndikimin e saj dhe në momentin që ai duhet të kuptojë mekanizmat e skuadrës për të arritur dhe të përshtatet siç arritin ke Bayerni, duhen vite. Por aty vitet nuk i premtojnë sepse vitet i premtojnë pensionin dhe jo golat e golat në vazhdimësi. Ndërkohë që Reali Madridit ka një element shumë të rëndësishëm me Jude Bellingham, është viti i parë që ai ka ardhur nga Borussia Dortmundit dhe duket sikur ka luajtur një jetë aty. Përveç se edhe moshës së re ka shumë besim, ofron shumë qetësi, e njeh mirë zonën e rrepsisë, portën gjithashtu. Ka dhe një mjeshtër trajner si Ancelotti që jo vetëm jemi mësuar që jo vetëm Bellinghamin, po edhe shumë lojtarë tjerë arrin të marrë maksimumin. Kemi Valverden që një mesfushor që shënon gola. Vetëm portieri nuk ka bërë Valverde. Kështu që sepse sulmuesin mesfushorin mbrojtësin në Tajën Kraut. Është një gjol që arrin ta zgjedhi vetëm një trajner si Ancelotti. Bellingham ka qenë surprizë sepse nga Dortmundi me objektiva maksimale të arrish vendin e dytë dhe po arrit vendi i parë. Dhe ta humbasësh trofeun në atë mënyrë. Po, pikërisht, ta humbasësh javën e fundit dhe të shkosh te Reali që
është pretendent në të gjitha kompeticionet që merr pjesë. Të shndrohesh më njëherë një lojtar për caktuar dhe të bëhesh pikë referimi për skuadrën, mendoj që është një aset për Realin dhe vetëm aty klubi mund t'i përshtatet atë lojtari. Ndërkohë që kemi një futbollist si Vinicius Junior, i cili në krahun e majit kanë përshtypjen i ka, po themi, kolegët ose si vëllezrit i ka të rall. Nuk e di çfarë ndodh në kampionatin brazilian apo argentinas, por të paktën në këto kampionate kryesore në Europë është një lojtar që në një kundra një është i tmerrshëm, është i frikshëm. Dhe ka qenë edhe ai pikë referimi për sa i përket manovrës sulmuese të Realit, ka arritur të zgjidhë shumë ndeshje. Janë lojtarë që vetëm Reali mund t'i ketë në pjesë të skuadrës. Është ndërkohë që një futbollist për të cilin Reali u tregua i duruar dhe fitoi luftën, po themi, pas kuintave, është Kylian Mbappé, që pritet vetëm zyrtarizimi, pasi realisht ai ka rënë dakord me skuadrën, ka rënë dakord për mënyrën e pagesës, për ndarjen e të drejtave të imazhit. Çfarë mund të ndodhë, mund të sjellë një futbollist i tillë tek një skuadër që e ka fituar UEFA Champions League pa të? Tani Realit bëhet jo galaktik, po nuk e di çfarë fjalë mund të ketë akoma më sipër se sa galaktik. Edhe Mbappé, Rodrigo, Bellingham, Vinicius, Kamavinga dhe Chuameni në mesin e fushës. Që janë në të ardhmen dhe janë lojtarë të konfirmuar që do jenë sup, do më thëmë pjesë e Reali, dhe ky është ai tranzicioni që Reali po e bën si ç'duhet, duke mos e larguar Modric, po duke a marrë dhe ato pak energji që ka. As Modric dhe as Kroos. Gjithashtu dhe Kroos. Që ka rinuar për një vit tjetër. Ky është Reali Madridi. Ky na ka mësuar Reali që nuk gabon asnjëherë në përsa i përket tranzicioneve apo zëvendësimit lojtarëve, i jep kohën e durë dhe ju merr maksimumin çdo lloj lojtari. Endrick është një talent brazilian i cili ka debutuar edhe në skuadrën e parë, në përfaqësuesen braziliane, ka gjetur edhe golin e parë me përfaqësuesen e vendit të tij dhe do të vi tek Reali Madridit. Një tjetër futbollist që pritet me interes dhe duket se David Alaba e ka bërë shumë mirë punën e tij është Alfonso Davies, që nuk ka pranuar të rinovojë tek Bayerni me 14 milionë euro në sezon, dhe me sa duket arsyeja janë ato 20 milionë euro që Reali i ofron. Momentin që ke financat e shëndosha, arrin që të marrësh Mbappé nga Parisi, arrin të marrësh lojtar të Bayernit që ekipet e tjera nuk arrin të bëjnë dot të gjëra. Kjo është diferenca për sa i përket edhe pjesës objektivave, edhe trofeve. Shikojmë Realin që është akoma ngarë në gjysmën finale për të fituar prapë Championsin. Ti garantojnë këto lloj financash, të garantojnë këto lloj lojtarësh dhe këto lloj lojtarësh garantojnë nivelin që ti jesh konkurrues gjatë gjithë kohës. Ndërkohë, shtypi spanjoll ka spekuluar, po them në këtë moment, sepse të paktën deri tani nuk është se ka asnjë reagim edhe nga Anglia, por një transferim të mundshëm të Erling Haaland tek Barcelona. Ky është viti i tretë i norvegjezit tek Manchester City dhe në momentin që ai lëvizin nga Dortmundi në Angli, ka një klauzol që ai mund të largohet pas vitit të tretë për një çmim të pranueshëm ose të kënaqshëm, sepse për Haaland nuk ka asnjëherë një vlerë të pranueshme, por diçka të kënaqshme. Dhe kjo fjala e onë Urku Kazës është pa gjë, mendoj që mund vlej. Barcelona, siç e diskutuam që po e vuan mungesën e sulmuesit kryesor në prag pensioni dhe Lewandowski, mendoj që do ishte një super goditje dhe do t'i bënte mirë edhe rivalitetit. Mund të kishin një Cristiano Messi të dytë. Pikërisht, do t'i bënte shumë mirë rivaliteti përsa i përket La Ligës me vajtjen e Haaland në Camp Nou. Mirë. Do ta mbyllim analizën tonë për kampionatin spanjoll të futbollit, do të shkojmë më një herë në Serie A, atje ku duket se gjërat për skuadrën e Interit që do të luajë në mbrëmje janë tashmë drejt formalitetit, por sa i përket zonës Champions, një skuadër rrezikon më shumë se të gjitha, dhe është Juventusi, Klajdi, që ka pësuar një humbje në kryeqytet. Lazio tani drejtohet nga një ish Juventin si Igor Tudor, por edhe goli ka ardhur shumë vonë kur Juventusi e ka lënë ndeshjen të hapur, të themi. Juventusi është ka shfaqur probleme. Mos pjesëmarrja në Champions vitin e këtë sezon që sapo po mbaron ka pati ndikimin e saj. Nuk do duhet të ishin falë që të ndërpres më e thjesht për të fituar titullin, kur ti nuk ke ngarkesën e mesjavës? Nuk mund të jetë më e thjesht, sepse momentin që ti ke probleme me financat, edhe pjesa e merkatos është e cunguar. Juventusi ka një gjë pozitive të këtij sezoni që ka ndodhur për arsyeën e mungesës financave dhe problemet me presidencën, që Allegri për herë të parë fillon të ju jep hapësirë lojtarëve të rinj të cilët arritën dhe çuan Juventusin deri në një ndeshje, po themi, sepse mendoj që pjesa e dishezës Juventusit nisi pas humbjes ndeshje direkte me Interin.
Kështu që absolutisht. Por të paktën shpresojmë shumë që të jetë pjesë e katërshës dhe të marrë pjesë në sezonin tjetër në Champions, sepse edhe për lojtarët, momentin që ti nuk merr pjesë në Champions dhe kërkon lojtarë shumë e vështirë që ata të bëhen pjesë e skuadrës, duke patur parasysh që Juventusi ka qenë i padiskutueshëm pjesë e ekipeve në Champions. Inter është në vendin e parë, ka 76 pikë, ka një ndeshje me Empoli në mbrëmje, nuk besoj se do të ketë problem. Por ndërkohë, nga ana tjetër, Milani po funksionon shumë mirë dhe duket se ka gërshetuar Pioli në mënyrën më të mirë të mundshme, ose po ndan forcat, kjo besoj do duhet jetë fjala e dur, mes kampionatit dhe Europa Ligës, ku do të ndeshet me Romën, do të jetë një sfidë e kampionatit italian Milan-Roma në çerekfinalet e Europa League. Inter e ka zgjidhur çështjen e titullit që pas fitores direkte kundra Juventusit dhe është e qetë. Sigurisht dështimi që arriti në Champions përball Atleticos ai eliminim dhëmb shumë dhe normalisht mendoj që ka dhe luksin edhe të gabojë përse për këtë rezultateve në Serie A, por nuk besoj që ka probleme. Nuk është as në kupë, ka mbetur vetëm ky kompeticion. Pikërisht, është shumë herë më e thjeshtë për Interin tashmë. Ndërsa Milani mendoj që ka një Leao në super form dhe e ndihmon shumë në zgjidhjen e shumë situatave. Marë rastin konkret të ndeshës me Fiorentinën, i cili ishte njeriu deciziv me golin dhe asistin që arriti të fitojë në Artemio Franchi me Fiorentinën. Fiorentina, e cila është një skuadër që përveç se po kërkon vetë të shkojë në zonën europiane, është një ekip i cili gjithmonë ju ka krijuar probleme të ndajme. Fiorentina është një transfer të ferri për shumë skuadra, por me lojtarë si Leao gjërat bëhen më të thjeshta dhe arriti ta marrë të 3 pikshin dhe është në vendin e dytë e qetë, 7 pikë larguar nga vendi i tretë që është Juventusi. Ky round në Itali është ndarë mes të shunës dhe të hënës për shkak të Pashkës Katolike që u festua ditën e djeshme. Dhe ka filluar me një ndeshje ku kampionët në fuqi të Napolit kanë luajtur me Atalantën. Dy skuadra që rivalizojnë me njëra tjetrën për të shkuar në Europë sezonin e ardhshëm dhe ka qenë një fitore e pastër e Atalantës, më ka kujtuar ato vitet e lavdishme të Atalantës në zonën Champions në katër të parat, nuk e ka diskutuar fare Napolin, kampionën në fuqi. Ekipi kampion që këtë sezon është në vend 8 tregon që Napoli pavarësisht emrit shumë të madh që ka, historisë të madhe, sigurisht është një ekip që nuk ka vazhdimësi. Edhe normalisht momentin që ti largon trajnerin fitues që aty fillon problemi dhe mendimi edhe ke pjesa e lojtarëve, sigurisht ka shumë probleme. Atalanta është një skuadër e cila na ka mësuar të paktën vitet e fundit ka bërë dhe një revolucion, mund të them, në Serie A me futbollin e luajtur dhe normalisht përderisa arrin të jetë gjithmonë pjesë e ekipeve në Europë ose me objektiva të qarta për të arritur minimumi 4-shën e skuadrave në Serie A, mendoj që është çelësi i suksesit është Gasperini, është trajneri aty që klubi ka dhënë besim, ka krijuar financa të shëndosha ku çdo vit spikasin ose zbulojnë lojtarë dhe i shesin, edhe ka krijuar atë strategjinë e saj që mund të themi ka qenë Arsenali i viteve të Wengerit. Absolutisht. Por dhe me futbollin që ka treguar, mendoj që nuk është as pak surprizë. Ndërkohë që një tjetër skuadër po e bën Atalantën e 3, 4, 5 apo 6 viteve, nuk e di nëse ka qenë dikush që besonte që Thiago Motta do të spikaste tek Bologna, ku ka pasuar të ndjerin Mihajlovic, por që e ka quar mëtej, një hap mëtej punën e Mihajlovicit. Tashmë Bologna është një skuadër pretendente dhe besoj që nëse do të vazhdojë kështu dhe në arkun e 4 apo 5 javëve do të luajë në UEFA Champions League sezonin e ardhshëm. Mendoj që e meriton plotësisht pjesëmarrjen në UEFA Champions League të këtij sezoni me pjesëmarrjet që ka bërë Bologna dhe Thiago Motta sigurisht është në lupën edhe ai të ekipeve dhe kam lexuar nëpër mediat italiane që përflitet ke Juventusi për sezonin e ardhshëm. Është një trajner dhe futbolli që po bën Bologna është pak a shumë si pjesa e Brightonit në Angli me De Zerbin që trajnerët që është arrit... kërbrezi trajnerëve të rinj, Nagelsmann në Gjermani, Sebastian Hoeneß tek Stuttgarti. Nagelsmann nuk mund të konsiderohet më i ri sepse e bëri shumë shpejt atë pjesën e revolucionit të tij. Ndërsa De Zerbi dhe Guardiola mendoj që dhe më fal dhe Thiago Motta mendoj që janë trajnerë që shumë shpejt do kapin klube shumë të mëdhaja edhe për shkak të futbollit që ata kanë imponuar me skuadrat e tyre me objektiva modest. Ndërkohë një trajner i cili po provon të hedh hapat e tij të parë, duke qenë se si futbollist kam përshtypjen ka qenë fatkeq sepse kishte Totin përpara, po flas për DDR-n Daniele De Rossin, i cili tek Roma ka patur një impakt vërtet të menjëhershëm,
Ndërkohë që në këtë moment janë në fushën lojës ndaj Leçes dhe kanë një barazim 0-0, por pas një periudhe kaq të ngjeshur kanë përshtypjen që një barazim edhe mund të qëndrojë apo jo. Edhe për shtatja De Rossit ke Roma e shikoi shumë pozitive. Mendoj që e ka pasur edhe më të thjesht faktin sepse është pjesë e familjes së Romës, e njeh shumë mirë ambientin atje, e njeh shumë mirë atmosferën, e njeh shumë mirë skuadrën. Dhe mendoj që ka bër performanca shumë pozitive. Sigurisht e shoh shumë të vështirë dhe do jetë një luftë e ashpër ndërmjet Bolonjës dhe Romës për sa i përket vendit katërt. Por mos harrojmë që kemi edhe Atalantën që i ndjek nga pas me 50 pikë dhe 2 pikë më pak se sa Roma, mendoj që një luftë për një vend në Europë do jetë e ashpër. Ndërkohë Lazio ka marrë Igor Tudor, një mbrojtës shumë i fortë që ka bërë gjëra vërtet mjaft mira, ka qenë një sukses shumë me Juventusin. Po them që shkollën e trajningut e ka bërë në Francë, ku ka drejtuar, ka arritur drejtoi edhe Olimpikun e Marsejës, dhe ka ardhur tek Lazio. A është koha e dur dhe a është njeriu i dur për ta shpëtuar sezonin, ose më saktë, mund ta çojë Lazion në Europë? Për ta çuar në Europë Lazion, aty duhen 5 pikë. Fakti që e nisi direkt me fitore dhe kundra Juventusit është një shtys shumë e madhe për atë, për skuadrën që të krijojnë besim edhe në ndeshjet e ardhshme të arrijnë marrë maksimumi. Tudor e njeh shumë mirë kampionatin italian, pavarësisht se kanë kaluar vite dhe ai e njeh si futbollist. Por sigurisht edhe eksperjenca ke Marseja nuk mendoj që është e vogël, përse e përket Marsejës në Francë që është një ekip ke ekipet e mëdhaja dhe ke Lazio, mendoj që do ta ketë shumë herë më të thjeshtë. Mirë, e mbyllim me futbollin, nderuar miq, do të flasim tani për tenisin, për Masterin e Miami-t, një nga turnet që të jep 1000 pikë për tenisin fitues dhe deri në fund, duke dominuar madje edhe finalen, ka shkuar Jannik Sinner. Jannik Sinner në 5 turnete fundit që ka marr pjesë, ka arritur të shkojë deri në finale dhe të fitojë 3 prej tyre. E ka filluar vitin vërtet mjaft mirë me Australian Open, ka fituar në Rotterdam, gjithashtu edhe në Miami, i ka marr 3 turnet, të themi nga Grand Slam në Master dhe një turne prej 500 pikësh. Është tenisti i momentit dhe Grigor Dimitrov, i cili u mund prej tij në Miami, ka deklaruar që është tenisti më i mirë dhe ai që duhet ndjekur në këtë vit kalendarik. Por ndërkohë do të shkojmë të flasim për atë çka ka ndodhur sot në motorsport. Liberty Media, pronarja e Formula 1 me 100% të drejta nga viti 2008, tashmë ka rënë dakord me Dornan për të marrë edhe botrorin e Moto Grand Prix. Duket se pronarët e Dornas kanë shpresuar dhe besojnë që Liberty Media do të jetë në gjendje ta shndërrojë sportin e tyre, ashtu siç kanë bërë me botrorin e Formula 1. Ky ishte Max Sport edhe për sot në Euronews Albania. Unë kisha të ftuar Klajdi Këngën, analistin e futbollit në ekipin ton përfaqësues të 17 vjeçarëve. Klajt, faleminderit që ishe në Max Sport në Euronews Albania. Kënaqësi Ermal, faleminderit ju për ftesën. Bashkë do të takohemi sërish nesër në orën 19:30. Deri atëherë, mirupafshim.